Fondazione Golden Eagle. Më qelë sot e misionin tu, është vizu këtë mundësi me ju buë thire të gjithë trive që me apliku me ideje të tyre në fondacionin Golden Eagle dhe në këtë gard Golden Idea. Besoj që emisioni merë kuptim veç kur kemi ideje që janë ideje të mira dhe ideje që mundësojnë pastaj zhvillimin e bizneseve të shëndrushme. Nuk është që nuk kemi pa në emisionin e parë, po me gjithat besoj që kjo duhet tjetë një nxitje për gjithat ta që kanë ide që ta shfrytëzojnë këtë mundësi. Nuk është veç puna e çmimit madhë prej 10.000 eurosh, po është edhe ky ballafaqim me antarët e jurisë edhe kritikën e mundshme që munden me e marë prej nesh, edhe kjo kritik duhet më pa ndoshta si shtytje për me i përmirësu ato nuancët të prezantimit të planit tyre, të biznesit, kështu që shpresoj që në emisionet e radhës, kur dhe që vazhdojnë edicionet e tjera të Golden Idea, të kemi sa ma tepër ide. Kjo është mundësi e jashtëzakonshme, mundësi që nuk u është dhënë trive për gjatë viteve, edhe besoj që si e tillë duhet të shërbejë qëllimit për cilën është nisë. Apo jo? E qartë, e vërtet. Laureta Berisha Topolli prezanton projektin Monte Kids. Produkti im mungon në tregun e Kosovës, ashtu edhe në vendet shqinje për rreth saj. Jam shumë e përgatitur për të vazhduar, sepse do të më jepet tani mundësi shtesë për të prezantuar në mënyrë më të detajuar projektin tim. Përshëndetje. Laureta, herën e kaluame ke pas prezentimin e parë, ka qenë pak më i përgjithshëm. Sot kemi më pas nevojë për një prezentim pak më detajum. Si pritje, si prej gjithë kandidatëve, kështu që koha jote për prezentimin 3 minutë fillon tani. Faleminderit. Siç e kam thënë edhe herën e kaluame, projekti Monte Kids është kryesisht nga programi Montessori, i cili flet gjithsesi në botë për sa i përkat zhvillimit të shpejtë të fëmijëve tonë. Këto produkte janë kryesisht disa forma geometrike, të cilat kam menduar që janë më së të mjaftueshme për më ndihmu fëmijëve me prezantu ose me kombinu lojrat e tyre të preferuara. Janë kryesisht nga materiali sfungjer, me një dëndësi të mjaftueshme për qëndrueshmërinë edhe për rehatinë e fëmijëve. Kjo dëndësi është testuar në disa forma të dëndësive dhe është më së e mjaftueshme. Gjithashtu është i veshur me material pambuk, të cilat kam knasin të ju ofroj edhe katalogun me disa nga ngjyra që do të jetë, edhe me butësin që krijon ky material. Gjithashtu është edhe materiali që do të jetë për ambientet të jashtme. Për implementimin e kësaj ideje, nevojiten makineri, të cilat janë rapida e madhe, rapida vogël, overulluku, makineria industriale e qepës, nevojiten dy punëtore profesionale, nevojitet një marketing i mërfill, e cilin dëmarë në promovimin e këtyre produkteve. Kapaciteti i prodhimin nga dy punëtore që kom planifiku është 50 copa, 50 setet e tila për një muaj, të cilin kom planifiku që të hyrat mujore me qenë rreth 5500 euro, të planifiku se 30 setet me pas mundësimi ishin brenda muaj, ndësa brenda vitit e parë, gjatë 6600 euro janë vetëm të hyrat, pastaj duke pasur parasysh këmëshën, duke pasur parasysh edhe shpenzimet e tjera, si që janë shpenzimet e pagave, shpenzimet e tjera administrative, shpenzimet e qëros, e tjera. Brenda 3 viteve, mendoj që Monte Kids se arrijë në duartë se cilit fëmi në vendin të të qoftë edhe me një mini set të minimizuar me vlerë 20 apo 30 euro. Nuk është thonë të jetë vetëm me një set që kushton pak më shtrenjë. Ndërsa pas 5 vite, e shoh që Monte Kids të shëndruhet në një fabrikë në prodhimin e lodrave organike. Pak e pas parasysh se kjo është i qepur në kushte shtëpie, është mjaftueshëm i butë. Bukur.
Faleminderit. Faleminderit për prezantim. Faleminderit Laureta. Faleminderit Laureta. Për mos me hub shumë kohë, një faleminderit edhe për vajzat. Sistemi Montessori ka disa karakteristika dhe njëra nga to është mjedis i rregullt dhe i organizuar mirë. Në rajonin nga vjen ti edhe për hapësirën që kemi ndu kesynu me imbulu, sa qerdhe ekzistojnë edhe sa kemi ndu ti me imbulu si Monte Kids? Po, ne fillimisht vim nga rajoni Fushkosovës dhe ka mjaftushëm qerdhe. Ka edhe për atyre që posedojnë programin Montessori, të cila kam biseduar me to, edhe janë më sot e mirë pritura për këtë produkt. Për momentalisht, ende pa fillu me lansu produktin final të reg, janë rrasë 5 qirdhe që e mirë presin produktin. Ok, edhe për fund një pytje, saj për këtë materialet. Po. Materialet gjindet në Kosovë, po, materialet gjindet në Kosovë, sfungjeri gjindet në Kosovë, makineri gjindet në Kosovë, gjitha janë në Kosovë. Ok, për dalim prej prezentimit parë, më ka pëlqyer edhe ngjyrat, ose po. Që janë ekzistuese në prezentimin tënë. A janë vetëm këto ngjyra, sepse nëse flitet për fëmijë, po besoj që ngjyrat do ngjyra tjera, më shumë fëmijërore, për këtë kam sjell vetëm një prototip që mund me qenë. Okay. Edhe më shumë pjesë në materialit, më ndosht. Në shfaqje studie. Sa kohë prej kohës ditës sa janë zgjuar fëmijët e kanë kaluar realisht të luajnë me këto modele që i kanë ndërtuar? Për shembull, këto që janë moshë më madhore kanë kaluar mbi 1 orë. Mosha me të vogla, me pak. Arsyeja po, se po pyet është se për shkak se dihet që sistemi Montessori bazohet në studim edhe në vëzhgim, edhe deshta me ditë, a ke bëni vëzhgim pak më të detajuar? Në vëzhgim po kam bënë detajuar sepse këto janë forma të cilat mund me eksperimentuar dhe në kënd të kufizuar vetëm në një lojë apo dy. Për ndryshe veçmoj me të vlerësuar shumë pozitivisht edhe me të hap, siç më thon, mendimin më të mirë të mundshëm, besoj për të fituesit edicionit të parë që realisht na ka sjellë edhe prototipe edhe ka pas shumë të qartë vizionin se çka do të bëjmë me produktet e tij. Besoj që edhe ti jera të njëjtën kategori. Po na mungojnë produkte të tilla edhe zgjidhje të tilla inovative dhe besoj që bash idet si tua realisht edhe për shtatën me krejt qëllimin e Golden Idea. Kështu që bravo. Shumë faleminderit për vlerësimin pozitiv. E sa mjetet do të shkojnë për makineri, sa për marketing dhe sa për punëtor? Fillim e gjaja parë që do të bëjë është një kurs profesional për qepje, për me përvetsu vetën time në qepje, është në vlerë 170 euro. Pastaj 2800 euro janë makineri dhe pjesë tjera. Tri makineri, ta? Tri makineri, plus pjesë të tjera punës, janë makineri tjera të vogla, ndimëse, që ndihmojnë realizimin e këtyre produkteve. 2300 euro do shkojnë për lëndën e parë, rreth 4000 euro do shkojnë për një mjet transportues, pastaj një pjesë tjetër do shkojnë për marketing. Me qenë se keni prezantuar një plan biznesit, biznesi. Sa mund të jetë kostoja e këtyre? Kostoja e këtyre është 90 euro. 90? 90 euro. Ndërsa planin e shitjes për 3 vite e kom parapar, e kom marrë si mesatare setin e mesëm, që kushton 123 euro kosto dhe 185 euro kushton shitja. Unë mu i me thonë që unë kam shumë besim të ti, si një gru e re. Unë menoj që ti ki aftësi për me udhëheq një biznes dhe faktikisht me arritë edhe me inspiru gjithë njerëzit për rreth teje, me besu në vizionin tënë edhe nuk e di si kom e shku gara, nuk më varët vetëm prej meje, po sa më përket mu, ti meriton me plot zemër, po ta them, me vazhdu këtë garë. Faleminderit shumë. Edhe për mu kalon kjo ide. Faleminderit. Laureta, do po i ruaj pyetjet më të detajuara lidhur me planin e biznesit dhe planin financiar që i ke prezantuar së të para nesh, po pajtohem me shoqen, ndoshta para finales do të ketë edhe një këshillim pak më profesional edhe ndoshta mund ta rafinojmë edhe më tutje këtë planin financiar. Unë fjalë të mira tashmë i thash, kështu që për mua kjo ide kalon edhe shemin final. Edhe unë pajtohem edhe me të utën krejt ato fjalë që i tha. Daud Bikliqi prezanton projektin Tradita Jonë. Produktet e mia janë të veçanta, një kohësisht edhe mungojnë tregun e Kosovës dhe tregun e diasporës. Dhe besoj që do të jenë me çmime shumë të vështirë për blerësit tanë. Besoj 100%
dhe i gatshëm me zemrën dhe me ndjenjën. Për arsye sepse unë jam një artizan i ri dhe i ruaj vlerat e Kosovës, nikosisht edhe i punoj ka integruar në madhe të shyse të komunitetit, të komitetit Neaniv. Përshëndetje për të gjithë, sot kom marrë me dhurata për juve. Përshëndetje. Oh, çorap të lështa që i kum përmendur herën e kaluar. A është e vërtet? Faleminderit shumë. Faleminderit. Gjofshi. Koha jote prej 3 minuta shfillon tani. Kjo janë punimet e tjera që kam plusuar, kam punësi të prezantoj para juve. Kjo është asfes, pa që mos më punu, kjo bëhet dorira prej shtëpisë, që unë jam me i punu. Kto janë veshje për fëmijë, kto janë çorapa, lëshat që shiten dimër, veshje për vajza, jelekët. Shalvare për fëmijë. Ti manu shkri për nuse. Edhe kjo është një goblen që kom këthi korset për femna, që është për momenti mod. Me shti, në mod, goblen, sa ma shumë. Interesant. Kjo është një mendel për nuse. Gjatë kohës verës qitën shumë, së është punim për punë e verës. Planin të me kom qëllimi që me bu një punëtëri në janë njevë, një punëcu 4 grau, 9 vetë ushqyës dhe komitetin në janë njevë që jetoj. Një kusesh me këto punime më bëshit nga për Kosovë, edhe blesët më të veçantë janë diaspora. Një kusesh që kom bu dhe dhe marveshë me një kompani lidere të marketingu në Kosovë që me ndimën për shqitje online. Dhe në janë njevë shtepia është atë Shtefan Gjeqovit, ku vizito ka me vizitu janë njevën, në atë ku më vizitu dhe punëtërin tonë. A është larkë punëtëria jote? Jo, është 200 metra larkë për shpjes tamë. Të biznesit, produkte cilë ati punën në ara jote, Daud, kush është shefi? Shefi është Noa Teso të tonë. Bravo, bravo. Pyetja shumë e mirë. Pyetja tjetër më konkrete, çka kemë bërë me 10000 euro, të cilat kemë i marrë nëse fiton çmimin e marrë. Tjetër. Si ki ndosh shpenzimin? A ki ndosh në grup apo? Po, aty kum ndodhe, kum bëu plani shitjes për 3 vjet të nderuar, është fond tabelës. Do kesh shitjes për 3 vjet të punëtorisë tonë. Okej. Cila është rira jote e shitjes në bazë territoriale? Bazë territoriale? Po. Kosova, vendet ballkanike ku jetojnë shqiptarë, nikosisht edhe diaspora. Ok, që ka dalon nga të tjera, sepse po e tham që produktet të tila ka shumë prodhues edhe i shohim si sigurisht ka edhe në për panajire. Që ka të veçon ty, edhe nëse ke mendu planin e marketingut, në qëfar... Mu më veçon cilësia, me veçon qëmime, se artizani gjithmonë është i lidhë me një artizan tjetër për të me arrit një produkt final. Nuk mund me punu një artizan vetëm, për shembull. Dhe mene që jem punimet ma cilësorë, që mi ma i voleqëm edhe këto janë. Nëse ju thatë që nana o shefi, nëse nesër plakët, a i një të përgadit ju me vazhduan, jo vetëm udheqen, po edhe punën, sepse aktualisht aja banë edhe punën, apo? Po, që kjo është qëllimi që punëtoria me vazhdu, mu ka një tradit me vazhdu brez pas vresi. Ka po mendon marrëdhëniet në familje kështu, a kanë me unë diku prej aspektit të biznesit? Jo, nuk kam kohë shumë plumtra, sepse kam e vazhdu të ardita jonë. Por nëse s'pajtohësh diqka ti me nanën tone? Por dhe sa po marrë që tone, dhe marrë që m'pajtu, atë e më kërnë të mu. E sa ka me qenë qarkullimi? Sa me ndoni që mund me qarkullimi? Qarkullimi në varë për sezonës, se për shambull, mu e në shkotës pavarësia Kosovë. Në pavarësia Kosovë ma shumë shkojnë kostume për të mi. Masë është dhe përpërja u që kësë, atë ka kostume për të mi, që është shorë për të mi. Sezoni do është për të piko, rikët edhe... Mërëna të vitit, normal të këpër shikë të në sezona. Mërëna vitit dhe të mjarë, po ka kostët hargjimit, rrimë, suje, e tje. Daud, unë kur të pyta për planin e shqitjes nuk është që folje, po e shohë që e pa skicit planin për shqitje digitale. Po, fokusi më i madh ka më konë për mbush shqitje digitale për arsye sepse njerëzit janë të i përdojnë shumë rritet sociale, nëse nuk kanë kohë me vizitu janë i... A kemë ndu me kriju në i platformë, në i website? Jo, do të përdojnë rritet sociale, po i kom bu dy marveshje, ato një të cekur dhe me lidera që e marketingu në Kosovë. E qështë i bin krejt ata klienta që janë ma cilësore, edhe je ma i veçantë se produsit. I bëj fotografie, bëj procesën e punës, tu i punu punimet, një kosështë dhe mu i marrë mi këshyrë vetë, në punëtori që dojnë. Po e shëtë sa shumë, për qenë se e përmendë zemrën, po e shëtë sa shumë e ke vënu zemrën, e ke shperfasin në gjithë shka e të prezentu. Do me thonë e të e prezentu me shumë pasion. Ashtë një pasion, që të me vazhdu. Tu e dëshku që realisht je luftari madhë për qmimin e madhë të Golden Idea. Po me gjithatë për të i zemrës, po du pak me pa edhe një arsujetin për i te. Që duesh me fitu të i qmimin e madhë Golden Idea? Sepse kam tri qëllime. E ruaj vlerat tradicionale të vendit tonë, i punoj 4 kohë në anë të shyse, e rritje turizmin në Janjev, edhe si artizan vazhdoj me jetu në Kosovë, më largu. Tash kjo është pse ti mendon se duhesh me fitu. Po i ke pa ndoshta ide edhe në epizodën e parë,
Se realisht ti tashtë, në fakt, duhesh me nabin neve që ti je i den ose e meriton qmimin e po. Nëse që ma i mirë për të gjithve dhe i kom vlerat më njërzore dhe humane për komitetet për vendin që të më mirujt. Ta është qmimi kostume që ti ki vesh? Që kostume që të kom vesh, sot është 300 euro. Daut, për mu ju kaloni, në morë parasysh që vini edhe nga një vend, si që Janiva, që është vend shumë i lashtë, multietnik, multikultural dhe multifetar, më dje. Daut, unë mas parit përgëzoj për krejt, që shë përmeni edhe Arioni, për krejt zemrën, dashnim për punën, po shia që i pregaditum përveç aspektit profesional edhe në aspektin emocional. Sinqeresht, nëse foli veç me zemrët, kisha thonë po të madhe, po nëse ndalna me mendu aspektin që thash veç biznes, atër me keqardhjen matë madhe, po të them që nuk kalon saj përket vlerësimit tim këtu. Në të sharsej diçka, do me thonë nuk e pru ndë një produkt inovativ. Do me thonë nuk është diçka që kishë me bo dalimin në treg edhe dyta, impakti ekonomisht kështë këgje i vogël. Do me thonë po flasim për një 4-5 persona, 6 persona, cilë një farë njëre kanë me ushqy prej këti biznesi. Për shka këti mundi që e ke bo që na me pas sa ma të qartë produktin që tje prëdhën edhe synon me shqitë, prej me e kalon. E tha edhe të Uta edhe Arioni, po e heqë atë emocionin, nuk kalon. Por në këtë ras prapë nuk do thot që më së vazhdosh këtë pasion. Jo, asë në rrasë duke nolëna, do vazhdojt të erim dhekje. Shumë suksese, edhe falimderit shumë për këtë prezentim. A guxojmë kur t'i veshim këtë qëropa me e buka një postim? Jo, me buka një postim për ty, për faqe. A dita jo. Faleminderit. Visnik Kuqi prezanton projektin Rënje Tona. Produkti jonë edhe i mungon, edhe nuk i mungon, se ka edhe natyrë, po vedia ma shumë mungon të na. Në aspektin përmi kultivu këpur dhe qena, mendoj që më përgatitin, sa mu imi kalzu i rris nuk e di. Qef shumë kësha pas, se normal në letëson procesin me vazhdu matutje. Përshëndetje. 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 Të më vje mirë që pjë shop rap. Mjese erdhe, Fis, dhe koha për 3 minuta është tani dhe mund të vazhdoj. Okej, si herë në kalune, që falem të më thonë për që shikpojmë këto këpur dhe, tash përfoli ma detalesh në shta, edhe qyshe janisim, do më thonë, shkojmë dhe i kena 5 kafiteri, ku e mledhim qitë kafen, edhe do më thonë shkojmë diku në Bramje. Sa kafe mbledh për ty në 5 kafiterive? Diku 30-40 kg, në varët. Për çdo dit? Për çdo dit, po. Sa duhen ty për me zhvillu kultivimin? Na, do më thonë, i kina marrë 40 kg, përshkak se ja kina njësë me pak, se, do më thonë, edhe kjo kënë proces që na du të një mësu, edhe nuk kina mujtë me marrë ma shumë, përshkak se nëse merë ma shumë atëherë, do më thonë, asë nuk mujshë mi shqitë këpurdat, asë me bokur gjëjqë, kështu që ja kina njësë me pak. Po, na përshkrum pra procesin ma shumë detaje me që njëse? Okej. Shkojmë e marrim kafen, e marrim e në baza ditore, e marrim diku e në Bramje, pas ne e qojmë e në firmë edhe aty e përzim. Kafen në micel, edhe ka herë përdojmë mbeti agrikulturore, edhe në momentin që e përzim, i qesim e në thoskë, qështu që, se jam i mikojmë këpurdhës që është, se ka këpurdhë që rritët e në dru. Qështu që e lojmë e murit në këtë pozicion, edhe e lojmë e në të më thonë në dhomë tërtë. Edhe dikohen 18-22 gradë varë, që farë këpur dhe do mi rritë. Në momentin që rritët, të më thonë që e hanë miceli, kjo fara këpur dhe që hanë këtë substratin, atërë i thojmë që e qesim me një dhomë tjetër, ku është dhoma lakshtisë, se i thojmë që është ardhë vjeshta. Që farë mbeti tjera agrikulturore? Mundet më përdorë për shemëll kasht, mundet më përdorë ato të kalamoqit. Ideat e këpurdat nuk o që veç më përdorë, ka erë dush më përdorë sen dhe qajki, do më thonë sa ma ofër, që mes me pas nevoj me shku shumë lërë, të kylloj për shemëll. Veç dhe
s'ka hiç mbrana këtij kombinimi? Dhe nuk ka, po dhe bëhet në fund të procesit. Se për shembull kjo mundet me qit det 2 herë den 3 herë këpurdha. Mas ne nuk ka forcë më me qit këpurdha piksaj. Edhe domethën kur nuk ka shka me qit, atëherë kjo mundet më bëhet dhe për murit bim qera. Kështu funksionon natyrë. Super, domethën pas ka një farë qarku aty. Të zinxhir. Po, super. Pe ekonomia qarkore, do më thonë që kjo proces e kalzon vetën që mundet me imajtë si biznes. Po, prezentimi përfundoj, edhe përse ndoshtë në pat në ndërhyri për onës tonë, po pyetja po kishme qenë, çfarë lloj të këpurdhës prodhohet nga duke përdor kafën? Si... Po, do më thonë, Pleurotus ostreatus e kojem një shkencor. Te na i thojnë këpurdha ahut, ose oyster mushroom. Oyster njëhet ma shumë. Oyster, oyster, si më thonë guaca. Për shembull, qëtu i kina do të tirë, ne? Edhe që kjo këpurdha, më thonë oyster prodhohet ma mirë për kafe, se ka herë dhe këpurdhat e kanë ushqimin e vetë që e dojnë. Nuk mund është mjabë gjëshkat nëse së dënë, kjo së rritet. Ku është dalimi mes kësaj këpurdhe dhe shampion që është ma e përdora dhe ma tepër që konsumohet në Kosovë? Shampinjoni hinë të butën ma shumë i thojnë, edhe është, do më thonë, proces industrial shumë i madhë, edhe është në këtë butën ma e përdornja, e kjo e në të këpurdhat egzotike. Gjuje, fizë dhe shpak, gjuje? Jo, që ta të akësha hapë, se kjo nuk hoatë, se nuk mund është mi hongë... Jo, vizë është të akëshyri. Ah, okej. Qëto, jënë këse crispy. Po, kjo hoata? Po, hoahet. Sa i gudzem shumë arjojnë. O, zëtë spanina mirë. Me një... Jo, jo, mund është mund një mirë, veç. Mund është edhe... Se ka një metër katëror. A me provu, po të lahaj në qmim me këpurdha tjera? Do me thonë, qmimi është tu i këtën dhe këpurdha... Për le të provonu në markë krejtë sportën, a e ke pasha të plakë. Po. Ma shumë e shishme, është ideja dhe që shtu me u hongër, do me thonë. Si mish. Po, ideja është se, për shemull, na në fillim, kina pas shumë problem një shit këpurdha. Edhe të pëtë që njerës që shmi përgatit. Po? Shumë e shishme. Shumë interesant që shia. Dalimi ishtë në qmim me këpurdhën tradicionale, me këto shampionës që vërështë. Po, dalimi, do më thonë, këtë botën është shampionioni, si më thonë, është 4 euro, pizojmë, po është vishturat e poshtë. Okej. Edhe të këpurdhat egzotike, si kanë një trend në rritje. E pëse po bjenë shampionioni? Për shka këse përritët prodhime? Si më thonë, është gatën treg edhe të shije njerëzve. Oke, e sa është qëmimi i kësoj, prana? Nëse e soj ishte 4, sa është tja? Që në mujë me dollë me 5 euro. 5 euro. Me 5 euro i mitu dhe... Në një metër katëror, nëse mujë me thonë kështu, se spendio dhe procedurë. Po. Të kompostit që li përdoret për prodhim të... Po. ...të kë shampioni. Sa kilogram këpurdha dalin dhe në një kilogram, në një metër katëror, duke përdor kafën si substrata, si the. Okej. Sa metrë, në sa kilogram dalin? Dhe shampinjoni nuk mujme t'ja përgjigje se nuk e di. Okej. Se si marrë ma atë proces. Okej. Po për shemull të këta mund është me shku dhe 125 kilogram në vit. Në një metrë katëror? Në një metrë katëror, po. Duke ndru, por në... Po, duhet mi ndru se... Kompjute dhe herën e kalume sa kohi duhet roundit par dhe roundi për me... Roundi par, do me thonë, prej që e mjellim, të eri të fruti këpurdhës, mundet me shku një muj e 3-4 dita, një avë mas shumë ti. Dhe i sot, do me thonë, 200 kg i kina prodhu. Sa i kini shqitë? Neve nga kanë dalë qmimi shumë i shtrajtë. Fesë, se nështë atë te i kalun pakon me ty parë se me jep verdiktin tonë një pytje. Pizojmë që i fitum këto 10.000 euro. Qa do të bojmë ditën e parë, Fesë? Na kina pas, kina... Bëm i celin qëtu prej të njërës ekspres, do më thonë. E kina bo si pilot. Qka për navyn? Për navyn një autoklov që është ma madhe. Për mi sterilizu... Që kjo për shemull... A mu i mu afru? Po, po. Që kjo është për shemull grun... Që aty mi aftën? Po, bëja i gërë. Që kjo është grun për shemull... Edhe qështu që i njektot kurva. I njektot i kësaj petri dishës. I kum qitë në ilona për shkak mos mu infektu. Cila autoklava, unë e këmë gjithë një në Shqipëni, për shemëll që është të përdorënë, edhe që mund ma mi marrë me 6.000 euro, edhe është inox, është edhe... Pisnik, me gjithatë që ka kalu shumë koha, faleminderit për prezentimin, po mungojnë disa detaje për investime në marketing, brendimin, ambalajin, nuk e kemi qarë që shka mu do krejt këj produkt,
Megjithatë, unë e shoh si një ide inovative dhe të shoh në finale, por në finale me ardhmë me krejt qëto përgjigje që nuk i marëm sot. Shumë ndryshe për mu kalon. Po, shumë faleminderit. Do me thonë, pata qef për tej, që ti elaborimit pak ma gjonë që na morë shumë ko, ndoshta me indisht ato detaje, do me thonë, qysh keme ndu me i shpenzu që ato 10.000 euro. Po. Po hajde për të japë edhe one mundësin që finale me na bindë edhe me na japë ma shumë detaje, të lutë, edhe nuk është thjesht për me mush skenën. Po, po, po. Po provo me mush skenën me detaje. Po, kemi kuptu procesin, në pak shumë. Po, që edhe për mu kalon. Pes për mu kalon. Shumë falim dirit. Pa e gjatë ma shumë. Shumë falim dirit. Dhe më thonë votë e jemi tani mo së shumë e rëndësishme, me gjitha të une, sepse unë kam pak rezerva, kam prit me qenë pak maj kompletu, që unë du me votu kunder. Po me gjitha të kalon, du morë parasysh që 3 vota e Kipros. Shumë falim dirit. Shumë falim dirit. Shumë falim dirit. Endrit Bloca prezanton projektin Klik. Jam shumë i përgatitur për finale dhe shimin finale, sepse produktet tona janë shumë të veçanta dhe ndikojnë shumë mirë edhe në ambient, në shoqëni edhe në humanizëm. Përshëndetje. Përshëndetje, Endrit. Mirë se erdhe. Koha jote prej 3 minutash, filluan tash. Okej, faleminderit. Unë herën e fundit ju fola për Klik edhe mënyrën se si ka me funksionu Klik, edhe sot kisha dashur mundohet më shumë të mënyra e prodhimit të Klik. Nëse veç Klik është pjesë fituese e kësaj gare, na këna me fillu me prodhim edhe me shitje gjatë verës, ku këna me fillu me bluza, të brendshme, me këmisha dhe me pantolonat të shkurt, edhe për me vazhdu me stinën e vjeshtës dhe dimnit, me duksa tuta dhe me gjaketa. Këtë këto kanë më prodhu në seri, ku këna me bërë shitjen me shumicë dhe me pakicë. Por brenda kësojna është shumë rëndësishme edhe mënyra e përdorimit që shethanëm edhe javën e kalune, që këna me përdor teknikën Zero Waste, të cila është një teknikë që përmbon pak ose as pak në betje. Këtë këto këna me duke i marë copëzat e voglat të materialit, si që është edhe kjo gjaketa, është një punë veç filostore, nuk është finale, dhe si prove, e cila është gjitha e punune me copëzat e voglat të materialit, dhe e dyta është me përdorimin e teknikave në patrën, dhe në qepje që dhatë neve gjatë prerjes, neve na mundësojnë që me pas sa ma pak mbetje, ku gjatë prerjes këna po ma pak mbetje. Dhe tjetëra gjatë, që është shumë e rëndësishme, është edhe përdorimi i teksteve, Arjani, herë në kanjë në pytje se si ndikojnë krejtë të veshje. Unë kësha dosh mi thonë që nëse veç të eshe një veshje me një tekst të tilë, pa dyshim që kam e ndiku mirë të te edhe të ek njerëzit që i ki t'i ofër për rrath. Ka përshkru në shta synin s'ta mush i vitë zemrën po. Zemrën po. Këtë këto kam e qenë thonje që atë kam e ndiku mirë edhe në gjenin emocionale, por edhe me do një qëllim të caktun. Krejtë këto veshje kanë më kryu duke i blirë makina tona që atë në ndimojnë për prodhimin e veshjeve, për prodhim të më dhënë në seri, që atë kanë vëkojnë makinat e qepë pjesë të drejta, makinat industriali overlock, makina me 3, 4 dhe 5 pej, printerat për sublimim, hekrat edhe këtë këto gjonat e tjera. Për vetë sajna është shumë rëndësishëm e cekë që thamë njëmën e kalune, është edhe një linjë e jonë e regullë të cila kam e qenë heroinat, e cila këtë kjo kam u bo me pjesën e nalë, dhe më dhe me bluza, me këmisha dhe me duksa, se dhe të kam e pose frazat të shkurta të historive të grave të dhunu në gjatë luftës, se dhe të kam e qenë në pjesën e jashme të veshjes, por kam e pose diçka që kam u konë disonë në pjesën e branshme të veshjes, se dhe kjo kam e qenë një linje vetëm mes historisë edhe klientit të cilët e krejt këto kam i ble. Këto produkte kanë me qenë të prezentune në showroomin tonë, por mund me qenë edhe në lokalet cilat janë multibrende, por e cila është e saksune vetëm në rafta cilat janë Klik për heroinat. Edhe që kjo është krejt që ka pika të shkurta që është kam e funksionat. E përfundove, do me thonë, Endrit. Mirë, faleminderit. A mund është me na të fol pak për nivelin e qëndrueshmërisë të rrobave tua, me që... Po, na kemi në parasysh, do më thonë, kemi me marë materiali cilë është i qëndrushëm, do më thonë prej materialive standarte, derin të materialit më të shtrejta, edhe që minët më kënë edhe më të arsyshme, duke shku pej qëmive të arsyshme deri sa më të arsyshme. E kësi e diçka që ke punu prej me teknikën Zero Waste? Ta. A janë finalizume këtë? Jo, nuk janë të finalizume, janë vetëm veshje si mostar. Se kësi e një veshje ke mund, do shta me arë në prezentimin e dytë, me një veshje që ofë një ose dytë,
Jokja po mënoj që është finalizume, a? Është ajo jokja një përbetje? Në fakt, nuk vesho qepjen ose mbranda që shdokën, ose si material nuk po mëjnë me po. Kanë për... Unë është në atribu pak ma shumë për qatë jokja. E ndriti për do që nuk janë të finalizume. Nuk janë të finalizume, dhe do të halon teknika në qepjes më dhe kanë ma shumë kohës. A më besoj që ke mujt me si e një veshje të finalizume për sëtë? Po, kësha më që sjeda, më shumë nga kumë me angazhime. Halon për finale. Po, edhe kumë lonë për finale, diska dhe për finale. Si mendon me investu 10.000 euro nëse je fitues i kësaj gare? Nëse veç jam fitues i kësaj gare, 10.000 euro kanë me shku në blerën e makinave industriale me qepje të drejtë. Sa kanë me kushtu? Hajde ta bojmë... Po. Ta bojmë vispak? Po. Unë e kam këto, e kum përgadit edhe një list, që e kum jam e në kalume, se veç ju nëse do një mundi edhe me pon. Jo, mjaftën me në e I kemi makinat industriale për qepje të drejtë, 1.600 euro. I kemi makinat industriale automatike, 1.500 euro. I kemi atë overlookit 550 euro, makinat e qepje me figura, figurat për printem, do më printerat, makinat për susta, materialet, dhe këtë këto kanë me kushtu 7.500 euro. Do më në listën se da të me kumë përgadit. 2.000 euro në kena me blej material për nës, si dhe materialet të ndryshme punuset, si dhe të është 9.500 euro. Dhe me 500 euro kena me shpenzu për marketing, në, do më në fotografi edhe në veshje, fotografi edhe sponsor në Instagram edhe këtë të tjerat. Cilat e rumbulla kësën 10.000 euro. Edhe me pjesën e bashkë financimit tam, kena me bodhe regulimin e fabrikës prodhuse, ku kena me ku janë ujë, nëzemja, parketi dhe gjonat e tjera. Se dukon e kopë 12.000 euro. Për sa ko mundu në me fillu me prodhim? Na po menojna që vesh nëse na fitus, regulimi i keksuna ka mu bo brenda mujet, edhe brenda mujet ka mu bo regulimi i fabrikës prodhuse, për një mujë na kena me bo material të mjaftushëm që me janis me treg, edhe prej mujet të tret, na po menojna me hop shërumin edhe me janis... Sa punëtor? Janë 4 punëtor me mua. Do më thonë prej mujit të tretë janë 4 punëtor, sepse kena do më thonë një shqica. Së di, do më thonë prita që me qenë se për e përmend si ka usë kryesore në mbështetjen e grave që janë afektu prej luftës në Kosovë, që s'po ndikimi në punësimi tyre ka me qenë ma i matë. Për e thu që kanë ma u punësu 4 veta, po supozojmë që të kadrët e të kanë me qenë ato gra, s'po e shë që shtu, po ta kishe pas ka usë kryesore, se ta ndështë edhe emrin e kishe përdor heroinat ose diçka tjetër, pëse është qështje jotja personale, që është brendën, klik kur përdorët, ka një farë konotacioni, gëzja negativ, është pjesë e kësaj klike, pra e një grupacioni që ka një interes caktum, zakonisht jo shumë kontekst pozitiv. Për mu si e til, kret ideja cilën po e prezentën nuk kalën, unë e di që ti keme ja dalë, dhe me thonë kush dështë që është një industri të tekstilit ka me në Kosovë arritë, po me gjithatë nuk për të shohë si që e meritën qmimin e matë Golden Idea. Kështu që për mu nuk kalën. E për mu pikrisht numëri pe 4 konsume më bindë që ti mund është me ja dalë, sepse ke qenë shumë korrekt. Mu po më duket pak, jo pak, po këgja e shprazët si ide, me gjithatë unë mendoj që gjatë hulumtimit të në më të tjeshëm, besoj që kime po sukses, por me gjithatë në këtë gorë për mu nuk kalën. Unë po them kalën, po prapë se prapë në këtë rast, janë dy vota pro, dy vota kunder, po si të qoftë unë t'inkurajoj, me vazhdu me kreativitetin tonë, me punën tonë dhe me krejt këtë përkushtim cilin e ke prezentu deri tash në krejt të dy prezentimet e tua. Faleminderit. Dëshiroj shumë sukses. Sukses, Andret. Faleminderit, Andret. Almedin Halimi prezanton projektin Bletaria Dini. Tregu është mungesë e produktit tëmë dhe është një ndër produktet më cilësor dhe kvalitative që e lypë dhe mund klientët dhe tregu, andaj është edhe mungesë shumë e modhe. Përshëndetje. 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 Mirë se erdhe, koha për prezentim është 3 minuta. Përshëndetje, mirë se ju gjeta. Si që këmë thonë edhe herën e kalumë, do të ngrisëm një bleti shumë kualitet dhe shumë profitabil dhe të korekt në treg. Atëherë, unë e këmë bo një databaz për zhvillimin e bletaristime dhe këmë bo një plan se si ka më dukë bletishtja jene. Në këtë formë ka më konë lukacion një bletishtja stemë dhe më në fshatin ku këmë pretendu të angresë bletishtjën time.
Kështu kam u dog bletisha ime, dhe mo më rathoj dhe kam e pos dhomen dhe mo për inhalimin e bletet, që është pak injor që ju këmë tregu ma erët. Trek dhe është duke avancuar me hopas shumë të mirë dhe profitabil. Ndërkohë, pasi ta bëjmë zhvillimin e bletaris, kem pretendu të t'ja ndrojmë emrin. Boz emri tem i kumi informu klientë e mi se ku gjindë në onë dhe ku shqamon dhe qëfar produkti kam e si në tregë, ndërsa firma e më kam më prezentu Kosheria. Planin e zhvillimit e kumbo dhe përmes marketingu që një ndër pjesët më kryesore të bizneset. Shpesh herën e kumbo në hëllumtimet bizneset shqiptare, pas shites dhe realizimit por i ndërpresin marketingun, unë e kisha bo apel që përmes sajnë mos ndërpitin sepse marketingu është pjesa më kryesore e një biznesi që heste para dhe që e shet një produkt ndryshëm. Kjo dhoma 3-2 ku ka me qenë dhoma për inhalim, këtu ka me pos një hyrje dhe mo kur vin klient për me pos qasjen me bletet, po nuk ka me pos në do një kontakt dhe mon që është mbra paksaj. Këtu dhe mon është vendi ku ka masi, këtu është rruga dhe këtu ka me qenë bletet. Këtu ka me kon dhoma e që posedojmë të ngresmi për inhalim. Dhe mon këtu gjithë dhe mbletet, këtu ka me kon rruga ku vin këtu që s'ka me pos qasje dhe mon klientet me bletë që mbos frikës në pizkimi ty në vësë ndaj pasoj tjetër. E dyta, ne kena me fillu me prodhimin në tri fazat bletishtes. Ne edhim se bletet nuk janë gjithherë të prodhim që na sjellin në tardhat mira çdo vjetë, vërsisht varet ketë për sezonës dhe kohës. Koha është e pranverës, koha është sezoni par i vjeshtës dhe mon përfundimtarja. Po të sezoni par na pretendojmë, t'ja fillojmë nga e para, e mesmja dhe përfundimtarja. E para pretendojmë me 9 kg mjaltë për kushere. E dyta pretendojmë me 18 kg për kushere dhe e treta është për 30 kg për kushere. Do të thëtë, varsish për sezonës se qysh do të më merë koha se qysh është vera e mirë. Se këtë kohë lullëzimin e penve ose lullishtë ose në shkaktojnë ndonjë një problem, fatkeci natyru që është brejshri ose ndonjë ftoftë që është kohën e tash. Në fazën e por që ju thash, pretendojmë me pi 40 bletishtëve, ka 9 kg mjallë, dëmonë 360 kg, ku nga 360 kg ka 15 euro, t'i sjellmi 5.400 euro në muaj, dëmonë përgjysmë e investimit. Pjesën e 2 që ashtu me 18 kg dhe pjesën e 3 me 30 kg që e kim shumë në 18.000 euro. Faleminderit. Sir, fillim ishtë një pytje. Vendi ku po pretendoni me ngrit bletishtën, a është i uj, a dhe ta mërni me qera? Jo, vendi ku na pretendojmë të angrejsmi bletishtën është vendi jonë, nuk do të nuk ka o dëmonë pagisë qirasë se dishka, po se dëmë pronë e jonja, vendi është i jonë dhe kitë parcela që shë e kumorë dëmonë të është, po se dëmë pronë e jonë. Thatë ju tri faza të mjaltit, 9, 18, 30. Kjo ndonë më janë një viti? Në që se në ambizotronë kushtet atmosferike të mira, dhe në asjel dëmonë produktin e mina pretendoj pina në kilogram për kushere që është e pora, e mesmja 18 kg dhe e mira shëmbulloria 30 kg. A kuptohë. Edhe diçka, herën e kalumë këni thonë ju që keni post 150 kushere. Po, 120. A 100? Po. E ku i keni ato kusheret? Kusheret i kemë aty në fshadë dëmonë. A mundimi përdor të njëjtat? Po. Po, janë të përdashme. Sa kushton një koshere dhe sa kushton një blet pa koshere? Një blet me koshere, bos tregut, ka qenë 120 euro, tash ku më hëllumtu dhe ju më interesu se sërën të shku treg, ka ju pëqimi më bo 150 euro të 180 euro. Një koshere, do më honë e thalë, pa blet, kushton të erin 32 euro, 42 euro. A do thot, pjesën më të modë, rrath 120 euro, 150 euro, është bleta? Po. A ka sasit më jasushën bletet, a mundësh? Po, këtë sasit mjaftojshën bletishve, që mujna mi blet, bileta shashkoha e pranverës, kanë fillu bletarë dhe mund të qesin edhe në përfaqet internetit, që posedojnë blet për shqitje, që jënë të shqitë. Po dimrit, dimrit Almeden, qëka bënë? Gjabdimit në blet do të sigurohemi për rreni parësht i lachet. Ti trajtojmë dhe i smundja ndryshme që mos të alejojmë bletin të hinë me fazën e smundjes, dhe dyta ti lojmë sasit mjaftushëm të ushqimit. Momentin që bleta ka sasit mjaftushëm të ushqimit, aja do të kalon dimi pa kur farë problemi edhe në që shtash trajtimin dhe i laqe. Unë e kom vishë një pytje për këtë pjesën e inhalimit me që nuk pe kuptoj mirë. Gjatë kësoj pjesës të inhalimit, që ka bojmë blet?
Faza e bletarisë shkon edhe në tri mënyra. Faza punëtore, faza mbikëqyrës mrena dhe aja faza domthonë e qeljes. Në fazën që thotë të dëmtimit, nuk ka të bëjmë asgjë me domthonë me bletimin. Në nëse me mbledhjen e mjaltit, kur bëhet mbledhja e mjaltit. Po. Bleta në momentin që e sjell polenin pirej natyrës dhe e sjell në kushere dhe ja fillon ta kultivojë, ta prodhojë, ta sjell në produkt në të lëngshëm domthonë mjalt. Domthonë ai procesi që ato e punojnë mrena domthonë, aja aroma e polenit e erës, ajo na ndihmon domthonë neve për shërimin e sinusëve dhe për fetës. Po blet dëmtohen gjatë mbledhjes së mjaltës apo? Jo. Raste. Në qoftë se na ja morëm mjaltën po. Në qoftë se ja morëm na mjaltën dhe nuk e lëmë domthonë rezervat mjaltës, atëherë na e dëmtojmë. Sa ja gjithmonë e siguron për veti. Te investimi, çfarë shumë e ke ndarë për veglat saksisht edhe çka duhet. Unë apo shihet edhe te inhalimi. Te pisa ku metëm te pajisjet. Investimit e pajisjet po, dhe cilat që në qatu ma thelpsore. Pajisjet ma elementare i posedoj centrifuga elektrike që bëjmë zhvillosin e mjaltës dhe mon që na letëson dhe mon pibletisjet e posedojmë. I posedojmë edhe shkrisin e dyllit dhe mon që se hasmi në petat e dyllit unë e kam mor me veti po sot më dasht pak si shumë me mor këtë me prezentu. E bëjmë shkrinin e dyllit dhe e zavendësojmë me petat reja. I posedojmë edhe duplikatorin që përgatisim edhe pogoçen. I kemi edhe cilindrika 30 kg dhe 50 kg që i paketojmë mjaltën domthonë për një javë se nuk përdoret. Një pjesë të pajisjeve që i posedon, po, një pjesë. Po, veç një pjesë shumicën i posedoj. Okej, okay. E përmane që tek inhalimi do të më qenë certifikuar po, personi po. Që a e ki dikon, a i e vetë? Po, tash jam në kontakt me një organizatë domthonë është Shqipnisë. Ajo është që më kanë informuar. Kanë informuar domthonë për me marr trajnim, me shku me marr trajnim edhe mas 6 muajve të 7, pasi ta bëjmë trajnimin ata na bëjnë një test se edhe për fond se prapë po na duket që interesant pjesa e inhalimit, sa herë në vit ose sa herë duhet me u bë. Po, kjo është në fazën pranverore dhe verës. Domthon pim pranverë, verës afër vjeshtës, domthon kjo veç përdoret, vjeshtet e natona nuk përdoret. Se rëndësia është kryesore kur bletet e sjellin atë polinin dhe e sjellin mjaltën. Që kjo është më kryesore atë inhalimit. O është pak e njoftur në treg. Ski faj se është shumë pak e njoftur. Jo, ne zbona asnjë pyetje, kështu që ndoshta doni më malon edhe më pak rënë me bu. Dina, më duhet më e madh më shumë si kthimin e investimit potencial ose të impaktit që mundet më pas çmimi i madh i Golden Idea prej 10.000 eurove në shoqërinë përgjithësi nesër. Qysh me thonë, në pikun tënd të prodhimit, sa punëtorë mundesh më i punësuar? Ne do të vazhdojmë me ngritjen e kapacitetit të bletarisë, nuk do të jesmi domosdoshmë vetëm me 40 kushere, po ne pretendojmë 80-120. Po që me 40 kushere, do me thonë, momentin kur ti e ke, që me thonë, e shfrytëzon potencialin maksimal, sa punëtorë kemi i pas, dhe shkëta 3 që i ki këtu? Në fillem... Po si supozoj një arë për këtyre 3 vete? Po, po ashtu. Do të thonë vëzë 2 punëtorë. Ashtu mu vetë 2 punëtorë më vynë edhe vetë do që do të punoj me ta. Erdhëm të puna vlerësimit, apo? Jo, nuk më bindë dhe në. Do me thonë, për mu nuk kalëm, ke ide, ma të tjë. Unë jam konsumus i regullt i mjaltin qdo me nxesë, për 5 vite. Dhe po ashtu nevoja e qytetarëve të vendit. Vrejat, po të ka të zëj. Edhe jam qytetar i prodhimeve vendore, edhe i prodhimeve në këtë rast edhe të shëndetshme, unë për mua ideja ka lanë. Në metin ka shumë i përgatit, që kjo më pëlqej, por jam të mendu si format në Golden Idea, sigurisht nuk e shoh si ide inovative, sepse mjalti, produsit mjaltit kemi kogja shumë, po s'do të thot, mu më pëlqej që ajo pjesa e inhalimit, me gjithat ajo ke dytësore tek plani biznesit tënë. Po s'do të thot që edhe nëse nuk e fiton Golden Idea që nuk mund është me vazhdu. Por në këtë rast për mu nuk kalon. Uroj që kemi vazhdu me pas sukses në punën tone, edhe që na kemi mi pa raftet e marketeve tona plot me mjaltën tone, dini, edhe me konsumu. Edhe me ardhë me provu inhalimin që atë punë më në qështë. Po pretendoj të asilin treg dhe po menoj që kam u konë një ndër bletarit më të sukseshëm, edhe po besoj që edhe klient tjerë që i vinë të aprovojnë të kanë me dollë shumë dëmonë të kënashtë,
Kam knatësinë edhe unë që ku mor pjesë në idejën e ju. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Endrit Ahmet prezanton projektin Biotech. Produkti ynë i mungon tregut në Kosovë për arsye se nuk ka kompani deritarë që bën digitalizimin e serra dhe sistemet të ujitjes, ashtu si që ekzistojnë vendet evropiane, mirë po edhe rajonit është produkt që i mungon Shqipërisë, Macedonisë dhe Serbisë. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, Endrit. Jam Endrit. Pra, ka morë sot me tregu prap produktin që e mundësën digitalizimin e serës dhe sistemit të ujitjes. Sot dhe të ndodhim i paka shumë edhe në pjesën e planin e shqitjes dhe formën e marketingës që dhe të abëjmë dhe që e kemi bo dheri tash. Ne jemi fokusu në rjetet sociale, ku e kemi promovu mjaft shumë dhe kemi post një sukses mjaft madh të fermerve, ku nga promovimin në rjetet sociale të këti produkti, që nuk ekziston në Kosovë dhe në rajon, është i vetmi që e shërben do sot kompania jonë, po mundësën që mi au zhidh problemet fermerave dhe plani i shqitjes është për mes rjetëve sociale që të ngrehim interesin dhe kureshtin e fermerve, ndërso të promovojmë direkt e fermerve pro produktin për mes vizitave të një agronomi dhe ekipit tonë të inxinjerve, që me i tregu fermerit që ku dhe në çfarë pozite të implementohet që të ketë një smim so më të lirë dhe më të përballueshëm për fermerin. Na e kemi bërë identifikimin e fermerve të cilat merren me kultivimin e kultura më profitabile që me ja prezentu këtë produkt e këta. Për shembull janë fermer të cilët kultivojnë mjeder, boronicë e pemë të ndryshme të cilat të ordërat për një hektar i kanë mbi 15.000 euro dhe që është një vlerë mjaft e madhe që ta paguen këtë produkt për 800 euro i cili i kryen punë mjaft shumë dhe zëvendëson një punëtor që zgjohet në ora 5 të mëngjesit që ta lëshoj sistemin e ujitjes, pasi që bimët ka nevojë të ujitin gjatë mëngjesit, për shkak se verës janë temperaturat e larta dhe gjysa e ujit avullohet. Njëkësisht, fermeri mund ta ujitë në mëngjes apo natën, varësisht nga do të thotë nga bima. Apo e qel klut na se myti kur është jam pas çka ka më. E kam një video e kam bogoti për me hop duhet dy celsa janë vetëm pjesë elektronike është në brenda, për ma shumë kemi mundësi me po me video. Ju prezentojnë projektin e ri të implementuar nga kompania Biotech Agriculture, serën e menqër të Agoni. Agoni i besoj teknologjisë inovative dhe vendose që të implementoj sistemin automatik të hopjes dhe mbylljes së serës në bazë temperaturës të lagështisë. Agoni mund të kontrolloj dhe monitoroj serën edhe me aplikacion e telefon nga çfarëdo vendi e distance. Ky sistem do t'i mundësoj menaxhim më të lehtë të serës dhe ngritje të produktivitetit të kulturave bujqësore. Si rezultat, kulturat bujqësore të Agonit do të kultivohen 2 javë më herët se zakonisht. 2 javë më herët në kupton çmime më të larta të shitjes dhe fitim më të mirë. Ky projekt u mundësua nga Ministria e Bujqësisë, e cila ndihmoi me Grand Agonin për futje të teknologjisë inovative në bujqësi. Pra pas punës se kemi bo, edhe Ministria tash po e njeh si produkt që me ju jep fermerve në formë të grontit, nga gjithë rajonit. Luan, koha prezentimit të mbara, i për bëjo në pytjen e parë, se të ne këta së përshojnë në rrëna dhe për harroj gjuhën, për shqit që jemë fast avancume të edhe të zhvillimit, për naturisht të plasimit të produktit juj në treg. Për shka duhen 10.000 euro? Neve 10.000 euro na duhen përkasisht për marketing 3.000 euro. Në marketing për përfi zhvillimin e një website, pasi që nuk e kemi. Në këtë pjesë kemi me vendosë, do më thonë me punësu një agronomi, cili ka me bo promovimin në fush direkt e këta, sepse kemi po që promovimin tek fermeri në mënyrë direkt e shumë për nasjelë ma shumë shqitje. Ndërso, kjo pjesë, do më thonë 3.000 euro parashijet një agronom pages, thejmi 5 ditë, angazhim, kur të ka nevoj për me shku në teren. Të sa agronom këtë mundet me shku për 5 ditë punë? Se fermerë. So fermer, po prafesisht një dit, 3 klientë. Për një vit, so planifikon me pas shqitja? Për një vit, presim të kalojmë vlerën 60.000 euro, e cila është vlerë nëse mbështetët ideja jonë. Kemi me kriju edhe një 3 pilot projektit të sistemeve të ujitjes digitale, dhe të zedhen dhe identifikohen 3 fermer shembol, ku do kryonë pasaj kamponja se so uj u kursy me produktet tona dhe se qka
kemi zhvillu edhe se çka kemi ndihmu sakt te këtu fermer. E sa është kostoja e këtij diçka përmendën 800 euro. Po, kosta e produktit për 1 hektar te sistemet ujitjes është 800 euro për kontroll me aplikacion, po ashtu edhe kontroll të pH-s së ujit dhe hedhjen e materie vështyse përmes aplikacionit, domethënë 800 euro është kosta për 1 hektar. Mirë po, atje në videon e prezantuam po hapin në mënyrë automatike. Kush e mundson, ai mekanizëm është tjetër nuk përfshihet këtu. Sa është kosta, domon? Po. Kosta që e kemi përmend 3 euro metri katërorë është për automatizimin e serra, përfshihen edhe hapjet edhe mbylljet. Po sot nuk mujta mi pru, janë motorrat që vendosen këtë pjesën e modulit, zotën me kabel dhe pastaj mundsojnë hapjen edhe mbylljen, po ashtu janë edhe disa senzorë që vendosen pastaj në serr. Përmes senzorëve e detekton temperaturën edhe sistemi i tregon se kur mulçuar dhe kur munal, domethënë. Do thotë 3 euro për metër katror serra nëse bëhet edhe automatizimi. Po, edhe automatizimi. Na dhe na ku keni implementuar deri tash? Kemi implementuar në Podujev, siç e pot, ka qenë në serr tradhtorin në Batllov. Mirëpo nuk kemi implementuar me çmime shumë të larta pasi që kemi pasur me promovu veten, pasi që është një produkt i ri edhe fermert ka nevoj me pas në qysh për i krymë pun të ikojna, pastaj për me zhvillu të utje. Endret, unë menoj që produkti jëtë ka kostët nalt për fermert. Ja, po, edhe këto apo e shë pak ndoshta si problematik. Po e marrë shambull nëse unë jëmë fermert. Përveç digitalizimit, informacionit, të regam që ka përfitoj tjetër unë nëse e blej produktin? Zakonisht na fermert, kur na i kanë mëntu që ta pes, kanë pos probleme. Një ndër problemet që fermert i kanë, është që nuk kanë ujtë mjaftushëm për me ujtë gjatë sezonës. Do më thonë, një shterët ujtë dhe pastaj i rezikohet tërë plantacioni i, do më thonë, që kanë bjellë. So, për i përket fermerve, po ashtu i rritët produktiviteti i bimës, të u bo në mënyrë optimale ujtja e tokës, atëher i ndimën bimës që mos me morë sasi tepërt, sepse parasitën disa smundje fitoftora, është sëmundje cila paracitë shpesh kur ka lagështi shumë toka dhe të na është shumë e zakonshme kjo sëmundje, pasaj bëhet hedhja pesticideve e të shumë ta, e që ndimojnë, dhe më thonë, edhe ka kostë të pesticidet nëse e bdenë, për me parandalu, dhe më thonë, këtë sëmundje. Ky sistem i tregën fermerit para se mu bo sëmundja, se kur duhet me ujtokën, kur jo. Nuk është kostë e modhe, pasi që një fermer me mjedra, me molla, kur kostë asit modhe tokës, bini hektar, të ordha t'i ka përbi 10.000 euro në vetë, neto. E pasaj një vlerë 800 euro një investim për 3 vjetë garancion, nuk ma mërmenje si do ishte një problem. Primi këtu për procesin e strategjisë të marketingot, a mund është me nasë pegu shkurt, pa që shë kemi ndu deri në arritje të shqitës e produktit? Në Kosovë në sinuj me strategjin B2C, ta promovojnë të klienti direkt, ndërso në eksport në sinuj që ta zhvillojmë tutje produktin, me 10.000 euro kina me bo edhe qësa përmisime që pasaj agrobizneset me blesi produkt të gasim. Ekipi juj për sa persona përbërë, se më duke të sigur është në shka punë ekipore, apo? Po, është punë ekipore. Fillimisht, vlohë më kanë dimu në ka ona inxinjerike, për arsye se ndërtimi këti projekti është shumë i kushtushëm, mirë po aje ka bo këto nësojet ekipit ti që e ka një ekip 5 antosh inxinjerave, mirë po, unë pagesën që e bëjt e këta është me projekte, dhe më thonë sajtë kemi implementim, unë i paguj një pjesë dhe vlerës të serës, edhe pasaj i paguj në këtë mënyrë. Por kemi nevoj që me pos një agronom. Unë e bona pytje në pare dhe përja për i pari vlerësimin, dhe më thonë ti posilë për një me inovacion në Golden Idea, dhe kjo është ta e shka na përdojmë gjatë të në kohës prej garuësve. Se dija është për qudia për jo, për befasia për jo, po për gjithat në këtë epizod patëm gëgja produkte inovative. Ti e do më zëshmërisht një anë për ty në kështu që për mu kalon. Pajto me dhonë me Arionin që është një ide inovative dhe besoj që kam ndiku në të mirë të prodhimit të produkteve bujtësore për mu kalon. Endret edhe ideja dhe prezentimi janë për gjithdo levdat, kalon. Edhe për mu kalon, suksese në finale. Falënderit shumë. Suksese. Për të kryu një biznes, mendoj që duhet një ide dhe një plan se si të realizohet kjo ide. Por për të mbjetu dhe për të rritë kjo biznes, a duhet ekziston për kushtimi dhe dashuria nda këti biznesi, i cili duhet jetë i përhershëm nga ona themelusit. Dhe në shumë raste kjo mungon, dhe kjo është arsyeja pse qoftë tek ne, në Kosovë, apo ku do në botë,
në 2 vitet e para e falimentojmë gati 80% e bizneseve. Prandaj detyra jonë është këtu, jo vetëm të përzgjedhemi idenë më të mirë dhe jo vetëm të dimë se me ato 10.000 euro ku mund të aktivizohet një biznes, por mbi të gjitha të shohemi që sa është edhe përkushtimi i kandidatëve dhe besoj që ne sot paktën nuk kemi gabu, duke përzgjedh 3 prej 6 ideve, të cilat po të trijat kanë qenë inovative, besoj për tregun e Kosovës dhe besoj që ashtu si edhe në herën e kalume, që mendoj që do ta shohim shumë shpejt një historie nga fituesi i vitit kalum, që ka qenë i suksesshëm, besoj që edhe këtë vit nuk do të gabojmë dhe do të shkojmë më miri në finale.